الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا وعلى صحبه أجمعين. فإن درمي تتاكيم تتغن الله تكريوس تجسيس إتيرنا مدسيكة رمضان ما لوتي مي بادئت مدرويمة جاجستي موي نكنغان مغور إبادئت تونا نمازيون أدرويميون كنسيا الله تشه كمي باسنا كت موي صوت مدين الله تأيمن الناتنا برامت dhe kemi urimin e bashkësisë islame vetare të pasuçonit. Me lutje me Allahun e madhur që t'ja ketë pranuar të gjithë agjërimin Allahu xhaleshanuhu. Nëse me lejen e Allahut kemi festën e Fitr Bajramit. Dhe Zoti i madhur i vipranoft ibadetet tona dhe adhurimet tona. E përfunduam Ramazanin, por mbas këtij muaji të begatshëm mbas 3 ditëve të Bajramit kemi edhe 6 ditë të Shawalit. Kemi përfunduar Ramazanin, po s'kemi përfunduar ligjëratat. Me lejen e Allahut, me shpresë të Madhit Zot, do kemi ligjërata të hënë të njëjta vazhdimisht. I kemi dhënë fund Ramazanit, po si kemi dhënë fund Kuranit. Do kemi mbrëmje kuranore të paktën një herë në muaj, siç e kemi pasur edhe në sezonin e kaluar në datën 25 të çdo muaji. I dham fund Ramazanit, po nuk i dham fund ligjëratave. Me shpresë të Madhit Zot, do kemi nga një ligjërat një herë në muaj, nga një mysafir. Dhe kjo do jetë programi edhe mbas këtij muaji Ramazanit, ne nuk do na mungojnë adhurimet tona, alhamdulillah rabbil alamin. El Fatiha, gëzuar për shumë vjet. Zoti ju nderoft.